Kreu i Bashkisë së Tiranës ka paralajmëruar se do të ketë një ligj të ri për punën vullnetare. Ai parashikon që nxënësit e shkollave të kryejnë 2 orë në muaj punë publike vullnetare. Qeveria do kalojë një ligj për vullnetarizmin. Në shkollat e Tiranës 2 orë në muaj do jenë punë vullnetare, janë vetëm 18 orë në vit. Po është një mënyrë për të thënë që ej, kemi dy mundësi. Ose ne kthehemi në një kom çaramanësh dhe themi, shteti s'bën këtë, qeveria s'bën këtë, bashkia s'bën këtë, ose themi e di çfarë? Çfarë për të kapur një shishe nga rruga, për të kapur qesa do ta bëj vetë. Siç ndodh në çdo vend të civilizuar të botës. Këtë nisëm kryebashkiaku Veliaj e bëri nga Vaçari, ku bashkë me disa të rinj vullnetar vijuan aksionin për pastrimin e kryeqytetit. Ky aksion që po zhvillohet 2 ditë para nisjes së sezonit shkollor, sipas Veliajt, është mesazhi më i mirë që mund t'i përcillet fëmijëve. Fillon shkolla të hënën. Edhe mesazhi që japim fëmijëve është se ne nuk jemi vend zhulcash. Dhe të themi që ne shqiptarët jemi pastërtor dhe jemi një gen i rrallë, kjo duhet provuar. Gen i rrallë për çfarë? Kështu që nëse nuk e provojmë për ditë tek fëmijët tanë, që ne jemi realisht të pastër, ne kemi realisht një higjienë, atë që reflektojmë në shtëpi e kemi edhe në ambientet publike, atëre nuk do e kemi fituar këtë betejë për civilizim. Kreu i bashkisë apeloi që banorët e Tiranës të angazhohen për një mjedis sa më të pastër për gjatë gjithë vitit.